janë 7 shtetet e lëkundura që vendosin këtë radhë fatin e zgjedhjeve në SBA. Swing states janë ato shtete amerikane të cilat nuk janë as në duart e demokratëve dhe as të republikanëve dhe ku rezultati është i paparashikueshëm. Këtë vit shtetet e pavendosura janë Arizona, Georgia, Michigani, Nevada, Carolina e Veriut, Pennsylvania dhe Wisconsin. Por si paraqitet deri tani situata në shtetet në fjalë? Sipas BBC-s, në Pennsylvania me 19 vota elektorale, që është dhe shteti me numrin më të madh të elektorëve nga të gjithë swing states, aktualisht të dy kandidatët janë barazim. Nevada me 6 elektorë, numri më i vogël nga të gjithë shtetet e lëkundura, i kalon Trumpit. Wisconsin me 10 vota elektorale anon nga Harris. Georgia me 16 delegat në kolegjin elektoral voton për Trumpin. Popull Republikanin duket se do të shkojnë edhe 16 votat elektorale të Karolinës së Veriut. Michigani me 15 elektorë duket se këto zgjedhje do të vishet në blu. Arizona me 11 vota kthehet nga Trumpi. Me votat e Pennsylvanisë që luajnë një rol kyç në këto zgjedhje, si zëvendës presidentja Harris, ashtu edhe ish presidenti Trump, fjalimet e tyre për mbyllëse të fushatës i mbajtën pikërisht në këtë shtet dhe pothuajse në të njëjtën kohë. Nuk është rastësi që ata zgjodhen ta kalojnë këtu ditën e fundit të fushatës prezidenciale. Trump i bëri fushat në Redding, rreth 48 kilometra larg qytetit të Allentownit, ku demokratja Harris mbajti një fjalim gjysmore më vonë. Fitoja në Pennsylvani do të na jepte fitoren në zgjedhjet në të gjithë vendin. Në të vërtetë, një fitore Trumpit në Pennsylvani do të vështirësonte përpjekjen e Harrisit për të siguruar 270 votat e nevojshme për fitore në zgjedhjet presidenciale. Demokratja i mëshoi dhe ajo nevojës për okejin e banorëve të këtij shteti. Ne kemi nevojë që të gjithë në Pennsylvani të votojnë. Vota juaj do të jetë vendimtare në këto zgjedhje. Ditët e fundit Harris nuk e ka përmendur shpesh rivalin e saj republikan Donald Trump. Ajo ka premtuar se do të përqendrohet në zgjidhjen e problemeve dhe gjetjen e konsensusit me një ton pothuajse ekskluzivisht optimist, që të kujtonte ditët e para të fushatës së saj kur përqafoi politikën e gëzimit dhe temën e fushatës së vet liria. Ndërsa Trumpi ka vazhduar të përsërisë sloganet e tij, ta bëjmë Amerikën sërish të madhe dhe Amerika e para.